So, Mr. Klitschko, thank you for this interview. Faleminderit që na pritet në bashkinë e qytetit. Një vit më parë thatë që më mirë të vdisnit se të dorëzonit çelësat e qytetit. Kievi u mbrojt si shumë qytete të tjera dhe me një kosto të madhe njerëzore. Like many other cities, and even though at great human cost. After a year, Pas një viti, si është bilanci punës suaj si kryebashkiak, vlerësimi për luftën, por edhe si ushtari përkushtuar i Ukrainës. But also as a devoted soldier of Ukraine. Këtë luftë e kanë vuajtur të gjithë qytetarët e Ukrainës dhe po ashtu edhe qytetarët tanë këtu. Qytetit ton janë shkatëruar më shumë se 700 ndërtesa, 417 ndërtesa banimi, janë vrarë më shumë se 150 civil, 4 prej tyre fëmijë. It's actually destroyed the normal life of millions of people in Ukraine, and not just in Ukraine, also in Europe. Është shkatëruar jeta normale e miliona njerëzve në Ukrainë, por gjithashtu edhe në Europë. Kemi sfida të shumta tani. Dëshira kryesore e çdo ukrainasi është që të ndalojë kjo luftë e pakuptimt dhe të jemi një vend i pavarur. And to be independent country. Arsyeja që ka nisur kjo luftë e pakuptimt është pikërisht dëshira jonë për të bërë pjesë e familjes europiane. Rusët duan të na kthejnë sërish nën perandorinë ruse. Back to Russian Empire. Mr. Klitschko, you, President Zelensky and other... Ju, Presidenti Zelenski dhe figurat të tjera në Ukrainë, keni pak një uri ushtarake ose fare. Si mund të udhëhiqni një luftë të vërtet me kaq saktësi kundër një superfuqie si Rusia? With such precision and against a superpower like Russia. Everyone talk about superpower of Russia, but our... Në fakt, të gjithë flisnin për Rusin si një superfuqi, por forcat tona kanë shkatëruar njësi shumë të mëdha të ushtrisë më të fuqishme në botë. Kemi mbrojtur pa pushim vendin ton. Country. And yes, of course, Russians have a lot of capacity. Sigurisht, rusët kanë më shumë kapacitete, kanë më shumë njerëz, kanë më shumë armë, por përparësia kryesore në çdo luftë është vullneti dhe shpirti. We in our land, we in our home country. Ne jemi në shtëpinë tonë, në vendin tonë, atë dheun tonë. Mbrojmë familjet e fëmijët tanë, të ardhmen tonë. Ushtarët Ukrainas janë shumë të motivuar. Ushtarët rus luftojnë për para. E shihni ndryshimin? Të vdesësh për para apo të vdesësh për të mbrojtur familjen? For the money or to die to defend your family. And it's the biggest... Ky është ndryshimi më i madh mes ushtarëve rus dhe Ukrainas. But anyway, we are very good. Ne jemi shumë të motivuar. Kjo është shumë e rëndësishme, por gjithashtu varet edhe nga armët. Armët moderne, të cilat marrim nga partnerët tanë dhe po mbrojmë me to vlerat demokratike. Dëshira jonë është të ndërtojmë një vend demokratik. Rusët nuk e pranojnë këtë dhe duan të na kthejnë sërish nën perandorinë ruse. Nuk duam të jetojmë në një regjim autoritar si në Rusi. To live in an authoritarian regime like in Russia. We see our future as part of European family. E shohim të ardhmen si pjesë e familjes europiane, prandaj po luftojmë për këtë. Prandaj kemi motivim të madh. Prandaj jam më së i sigurt që rusët do të shkelin të gjitha ligjet ndërkombëtare, do të tregojnë fytyrën e vërtetë të këtij operacioni special. They killed thousands and thousands civilians. Kanë vrarë me mijëra civil, pamjet e tmerrshme nga Buça, u pan nga e gjithë bota, pamjet e tmerrshme nga Harkivi, Mariupoli dhe qytetet të tjera në atë dheun ton. Prandaj rusët nuk kanë superfuqi. Ne do të mbrojmë vendin ton dhe jemi më së të sigurt për këtë. Do ta fitojmë këtë luftë sepse është e ardhmja jonë. We win this war because it's our future. Mr. Klitschko, being in war is like living with death. Të jesh në luftë është si të jetosh me vdekjen. Të shohësh vdekjen e kaq shumë njerëzve në rrugë, por edhe me pasigurinë që nesër mund të jeni në rrezik edhe vetë. Si arrini t'i motivoni njerëzit, t'u fitoni besimin e t'i shtyni që të japin më të mirën për vendin. Trust and push them to give the best for the country. I don't need to make motivation to the people motivated by him. Unë s'kam nevojë ta motivoj popullin, sepse populli është vetë shumë i motivuar.
Kam me mira raste, njerëzit nga shtëpit vinë me propozimin për t'u bashkuar, civil që s'kan marrë ndonjëherë armë në dorë, më pyesin se ku janë armët, nuk duan të ikin nga qyteti, nuk duan të lënë vendin, duan të jetojnë në një vend europian e demokratik në Ukrainë. European democratic country, Ukraine, where peaceful people. Ukraine was Ne jemi një popull paqësor, Ukraina ka qenë gjithnjë një vend paqësor, s'kemi qenë asnjëherë agresiv me dikë, por tani s'kemi rrugë tjetër. Duhet të mbrojmë shtëpitë tona, familjet tona. defend our families. A long time ago, Mr. Klitschko, in an interview, you said Para shumë kohësh në një intervistë thatë që është si një ëndër e keqe që po zgjat shumë. Jeni përshtatur në këtë ëndër, e keni një plan për të zgjuar? you have a plan to wake up from it. Yes, of course. I talking to our partners, I talking to our citizens. Sigurisht, po flasim me partnerët, me qytetarët tanë, po mendojmë që sot, për të nesërmen, shpresojmë që gjithë kjo luftë të mbaroj brenda këtij viti. Përgjigjja më e mirë është suksesi i Ukrainës për miqtë tanë. And success of Ukraine is the best answer for our friends. And success of Ukraine is the best answer for Russians. Suksesi i Ukrainës është përgjigjja më e mirë edhe për rusët, suksesi politik, ekonomik, dhe prandaj do të përpiqemi të zhvillojmë vendin, të zbatojmë reformat, të shohim vendin ton si pjesë e familjes europiane me standardin e jetës europian. Ky është qëllimi ynë. European family with European standards of life is our goal. Seen from the outside, Ukraine is every day a chronicle of war. Kur e sheh nga jashtë, Ukraina është çdo ditë një kronik lufte. Ju mbroni veten dhe sulmoni rusët teksa bota ju sheh nga lajmet. Si është ndihma nga vendet e BE-s në këtë luftë? Brenda Ukrainës, por një hap larg kufive të BE-s. Ukraine, but a step away from EU borders and NATO. We doesn't have another choice. We have to fight and we have to defend. And we want to say thank you very much. Nuk kemi rrugë tjetër, duhet të luftojmë dhe duhet të mbrohemi. Duam të falenderojmë çdo vend që ka ndihmuar Ukrainën. Pushtimi i Ukrainës është drama më e madhe në kohët moderne, dëshira jon për çdo partner. Which to every partners. Listen, Ukraine is the largest country. Ukraina është vendi më i madh në Europë. Destabilizimi në Ukrainë sjell destabilizim në të gjithë rajonin. Prandaj, çdo vend evropian gjithashtu dëshiron që të kthehet paqja në Europë. Prandaj duhet ta bëjmë. Tani s'kemi rrugë tjetër. Every European countries. And that's why we have to do that. Right now we doesn't have another choice. Duhet ta mbrojmë me armë pavarësinë, integritetin territorial. Prandaj i falenderojmë të gjithë që ndihmojnë Ukrainën, sepse pa mbështetjen ekonomike, pa ndihmë me armë, nuk mbijetojmë dot. Prandaj falenderojmë edhe një herë të gjithë ata që ndihmojnë Ukrainën dhe dëshirën tonë për të qenë një vend europian demokratik. And support our wish to build modern democratic country. So it's not just a war. Pra, lufta nuk është vetëm midis Ukrainës dhe Rusisë, por ndikon edhe vendet e tjera europiane. Or all Europe. It will be biggest mistake. It's a lot of politicians saying the Russians. Ishte gabimi më i madh. Shumë politikanë thanë se rusët do të kënaqeshin me Krimin, por e kemi parë që s'janë të kënaqur me aq, s'janë të kënaqur as me aneksimin e Donjeckut dhe Luhanskut. Putini do të pushtoj Ukrainën. Dëgjojmë dhe fjalime nga Moska që flasin për Poloninë, vendet baltike, ish perandorinë sovjetike. U kam thënë gjermanëve të mos harrojnë që një pjesë e Gjermanisë ishte gjithashtu pjesë e perandorisë sovjetike, ku Putini punonte si një agent i KGB-s para shumë vitesh. And that's why right now the question of values. This war, the war between the values. Prandaj tani është çështja e vlerave. Kjo është një luftë midis vlerave, midis demokracisë dhe diktaturës. Nuk duam të jemi nën diktaturë. E shohim të ardhmen si pjesë e botës demokratike, prandaj falenderojmë të gjithë ata që mbështesin Ukrainën. Democratic world. And that's why thank you for everyone who support Ukraine. So Russia claims Ukrainian territory. Rusia përmend fjalën territor Ukrainas, por jo popull Ukrainas. Duket më shumë si gjenocid që ka ndodhur dhe më parë në Republikat Sovjetike. The clear answer. Përgjigjja e qartë është që Putini do pronë, Putini do territor, Putini do Ukrainën pa ukrainasit. Putin need Ukraine without Ukrainians. Ukraine fights for itself, but it Ukraina po lufton për veten, por mbahet fort demokracia botërore. Çfarë prisni nga faktori ndërkombëtar dhe sa po e ndihmon Perëndimi Ukrainën në këtë luftë? is the West helping Ukraine in this war.
We very appreciate for humanitarian help, for medical aid, for Ne vlerësojmë ndihmën ushtarake, ndihmën mjekësore që kanë pranuar refugjatët tonë dhe për të gjithë mbështetjen që kemi marrë në Ukrainë, sepse tani po luftojmë dhe nuk po mbrojmë vetëm Ukrainën, po mbrojmë të njëjtat vlera, po mbrojmë edhe vendet të tjera të Europës, sepse jam I sigurt që Putini do të vazhdojë derisa të mundet, prandaj e paraqit veten si kërkues I pronës ruse. why they present himself as collector from Russian property, and in Soviet Empire was Në perandorinë sovjetike ishte edhe Çekia, Slovakia, Hungaria, Polonia, prandaj ëndra e tij më e madhe. Putini ka thënë që katastrofa më e madhe ka qenë shpërbërja e Bashkimit Sovjetik. Dëshira e tij është për të rindërtuar perandorinë sovjetike, prandaj shet çdo gjë si pronë ruse. on our property, Russian properties. So, Mr. Klitschko, wars last for years and Luftrat zgjatin me vite, me 24 shkurt shënohet një vit. Ka ndonjë zgjidhje për këtë luftë apo do të vazhdoni në limitet e mbijetesës? A ka rrezik që të përfshihen dhe palë të tjera në këtë luftë? or does it risks involving other parts of the world? The Russians right now talk about solution. Rusët flasin për zgjidhje, thonë, le të gjejmë një zgjidhje, një kompromis. Jemi gati të flasim për këtë, por s'është kompromis dhe as zgjidhje që t'i japësh Rusisë një pjesë të territorit të Ukrainës. Tani po mbrojmë vlerat ndërkombëtare, vlerat demokratike. Lufta nuk është vetëm kundër Ukrainës, por kundër vlerave. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë në Europë. It's a war not against Ukraine, it's a war against values. And everyone have to understand that in Europe. Nëse dikush e sheh luftën tani larg vetes dhe mendon se lufta nuk e prek, ky është gabimi më I madh. Kjo luftë ka prekur tashmë çdo njeri në kontinentin e Europës. Kjo luftë mund të prek të gjithë botën. European continent. And this war can touch everyone in the world. Please don't forget, we have 5 nuclear plants in Ukraine. Mos harroni që kemi 5 centrale bërthamore në Ukrainë dhe një prej tyre, më e madhja në Europë, mori zjarr në Zaporizhia. Po të shpërthej do të jetë një tragjedi për të gjithë luftën. Në atë rast, kjo luftë do të prekte çdo njeri në planetin ton, prandaj duhet të bëjmë gjithçka të mundur për ta ndaluar këtë luftë të pakuptimt. This senseless war. And Russians have to leave Ukraine definitely, and we have to bring the peace. Rusët duhet të largohen nga Ukraina dhe duhet të rikthejmë paqen, por tani, rusët s'kuptojnë asnjë gjuhë tjetër, kuptojnë vetëm pushtetin, prandaj duhet të mbrojmë atë dheun, s'kemi rrugë tjetër. Nëse ju, të gjithë në Europë, nëse kemi të njëjtat vlera ndërkombëtare, ju lutem, mbështeteni Ukrainën. Është kyçi për paqen dhe lirinë në Europë. Please support Ukraine. Support Ukraine is a key for peace and freedom in Europe. Mr. Klitschko, a year ago when the war started, maybe Një vit më parë kur nisi lufta, ndoshta ishit I papërgatitur, por tani që keni krijuar një uri, si është tani kur flasim për luftën? that we are talking the war. It's another question about nationality. Nuk është çështje për kombësit, nuk është çështje kombesh, nuk është çështje fetare, është çështje vlerash. Mos harroni, në Ukrainë ekzistojnë më shumë se 70 kombësi. Njerëzit flasin gjuhë të ndryshme, kanë kisha të ndryshme. Right now, Tani për tani, rusët po përpiqen të gjejnë justifikime, sikur po mbrojnë popullsinë ruse. find excuses as they defend the Russian population. I am half Russian. Unë jam gjysmë rus, mamaja ime është ruse, nuk është luftë kundër rusëve, është luftë kundër politikës agresive ruse, të cilën po e bën zoti Putin. Politics. What did Mr. Putin? Mr. Klitschko, how is a military day? Si është dita ushtarake e Vitali Klitschkos, edhe pse duhet të bëni kryebashkiakun? The mayor. I'm not professional military. Unë nuk jam një ushtarak profesionist, jam përgjegjës për shërbimet e qytetit ton, është gjenocid dhe terrorizëm. Rusët hodhën raketa për të shkatruar infrastrukturën civile në mes të dimrit, shkatruan centralet energjetike, na lënë të ngrim nga I ftohti, u përpoqën të na lënë pa ujë, pa ngrohje, pa elektricitet, çdo ditë nga mëngjesi deri në darkë. Duhet u garantojmë njerëzve tanë këto shërbime. We have to give the services to our people.
It's our responsibility to services. Është përgjegjësia jonë të ofrojmë shërbimet. Mos harroni, ju lutem, që Kievi është qyteti më i madh në Europën lindore. Tani në qytetin ton janë pothuajse 4 milion banor. Prandaj është përgjegjësia e madhe të ofrosh shërbimet mjekësore, arsimin, shërbime dhe shumë gjëra të tjera që kam nën përgjegjësi. Education, services, and a lot of things where it's my responsibility. It's work 24/7. Është punë 24 orë në ditë. U bë një vit që luftojmë për të mbijetuar. Sigurisht, si ishim të përgatitur për këtë luftë, nuk prisnim që lufta të ndodhte në atë dheun ton, por tani s'kemi rrugë tjetër. Duhet të luftojmë të mbrojmë shtëpitë tona, qytetet tona, atë dheun ton. Defend our homes, defend our cities, defend our homeland. Mr. Klitschko, in 500 years of slavery from Turkey, Albania. Në 500 vite pushtim nga Perëndëria Osmane, Shqipëria vendim pati çastin e lavdis për 25 vite, kur në udhëheqjen e heroit ton kombëtar Skënderbeut u përball me Perëndërinë Osmane. Ai tha që bashkimi sjell fuqinë. Said that unity makes power. How united is Ukraine today and this battle? Sa e ndjen bashkimin Ukraina sot? Tanket që po vinë nga Europa, a janë shenjë bashkimi? Jo vetëm nga Europa, por dhe nga SBA. Battle tanks not just only from Europe, but also from the United States. Unity around Ukraine is a key for peace and freedom. Bashkimi rreth Ukrainës është çelësi për paqe dhe liri. Rusët nuk kuptojnë gjuhë tjetër. Duhet të jemi të fortë, prandaj vetëm kështu mund të respektojnë Ukrainën. Prandaj është shumë e rëndësishme të jemi të fortë. Është shumë e rëndësishme të kemi armë moderne. Very important to be strong. It's very important to have modern weapons. Është shumë e rëndësishme të tregojmë pjekuri, të jemi të bashkuar. Është çelësi për paqe dhe liri. Peace and freedom. We're not aggressive to Russia. Nuk jemi agresiv ndaj rusëve, por tani duhet të mbrojmë vendin ton dhe të mbajmë ushtarët rusë larg dheut ton. Është përparësia jon. It's our priority right now. And as you mentioned, to kick Siç thatë për largimin e tyre, Klitschko ka treguar një grusht të hekurt në ringun e boksit. Sa i hekurt është Klitschko sot në luftën për Ukrainën dhe Europën? Ukraine and Europe. Everywhere. In sport, in life, Kudo, në sport, në jetë, në betejë, në luftë, përparësia kryesore është dëshira për të fituar. Shpirti luan një rol shumë të rëndësishëm. Është shumë e rëndësishme të kesh një ekip të mirë rrotull, njerëz të mirë të përgjegjshëm. Prandaj, kjo është detyra jonë kryesore. Main task. In sport, you need good people around you and Në sport duhet të kesh njerëz të mirë pranë dhe vetëm ashtu mund të kesh sukses. Në jetën normale është e njëjta gjë. Duhet të kesh njerëz të mirë që kanë njohuri, që janë profesionistë në çdo drejtim. Nëse punon me të fortët, do të jesh i fortë. Prandaj vendosim njerëz të fortë në bashki, në qytetin ton, në vendin ton. Është shumë e rëndësishme. in our city, in our country is very important. Teamwork. Teamwork. Puna në ekip s'mund ta bësh vetëm. S'mund të luftosh vetëm. Ka nevojë për njerëz të mirë rreth e rrotull, që kanë shpirt të mirë, njohuri dhe që të jenë të motivuar. Prandaj po luftojmë ende. That's why we still fighting. From my previous career, it's one clear rules. No fight. Nga karriera ime e mëparshme, një mësim është i qartë, po nuk luftove, nuk fiton. Tani po luftojmë për të ardhmen ton, për të ardhmen e fëmijëve tan. Prandaj jam mos e sigurt që do ta fitojmë këtë luftë pa kuptimt. We kick Russians away. Do t'i mbajmë rusët larg e do të vazhdojmë të luftojmë për pavarësinë tonë, për të ardhmen e fëmijëve tan. Jam mos e sigurt që do të fitojmë. I falenderoj shumë të gjithë që na mbështesin. For everyone who support Ukraine. Thank you. Faleminderit. Thank you.